E për cilin vit kanë padit këta ushtarë? Për cilin vit s'ju kanë pagu shtesa? Këta kanë paditur për vitet e kaluara, pra 2023-2022 më duket. Ne duke punuar në një vlerësim, në një analizë, se si do t'i qasim i kësaj pune. Janë pagesat për shtesat e orëve të punës për cilët ushtarët e kanë padit FSK-n. Pse ka ardhur deri te kjo? Ne kemi një ligj edhe një rregullore që përcakton çështjen e punës pasororit, pra punës në terren. Vitin e kaluar ne kemi marrë masat, hapat pra që të bëhen pagesat për pjesëtarët që kanë punuar jashtë orarit. E këta që ka padit? Normalisht që është çështje pastaj e aspektit ligjor, është çështje e gjykatave, është çështje edhe e Ministrisë së Mbrojtjes, se si do ta adresoj këtë rast. Ka dole, a janë pagu, as janë pagu që ta ushtarë? Gjatë vitit e kaluar janë paguar puna pas orarit. Ne këtë vet jemi duke bërë përpjekjet që të vazhdojmë me pagesën për orë shtesë. Janë dy forma që shpaguhet. E për cilin vit kanë padit këta ushtarë? Për cilin vit s'ju kanë pagu shtesa? Këta kanë paditur për vitet e kaluara, pra 2023-2022 më duket. Por çka mund të them është që këtë vit ne kemi analizuar edhe aspektin sepse shpagimi i orëve shtesë nuk bëhet vetëm me mjete financiare, bëhet edhe me ditë lira. Pra neve na duhet gjithmonë një analizë edhe një punë e detajuar në kuadër të burimeve tona njerëzore për të përcaktuar se kujt i jepet. Po më intereson si ministër atë ka ra me bo hesapin që nëse gjykata ja u miraton ankesat për mungesën e shtesave për orë shtesë që i kanë bo, sa duhet me pagu FSK-ja? Sa miliona duhet me argju? Po tash këto janë raste individuale, pra individualisht janë këto ankesat. Ne jemi duke analizuar, normalisht edhe duke përllogaritur, edhe këtë çështje, mirë po për mua nuk është fokus, edhe nuk është objektiv primar që të merrem me gjykatën, për mua është objektiv primar që të adresojmë vetë këtë çështje brenda Ministrisë së Mbrojtjes. Mirë, çka nëse duhet prej pareve të buxhetit që i ki planifiku me ble Black Hawk për shembull, ti më marrë me adhon shtesat ushtarëve. Ne planifikojmë edhe pjesën e orëve shtesë, pra ai buxhet është brenda Qeveria e mbulon orë shtesë. Po ne kemi edhe në kuadër të buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes të planifikuar pagesat për orë shtesë. Po i ki për pagesat për orë shtesë për 2025, veç për mja pagu dënimin e gjyqit për 2022-2023 i ki pagesat. Ne duke punuar në një vlerësim, në një analizë se si do t'i qasim i kësaj pune për me qëllim që ta zbusim këtë, mund themi, rrezik financiar. Sa